Mirëmbrëma të ndëruar teleshikues, jemi sërish së bashku si çdo të hënë në mbrëmje këtu në Adria Sport në rubrikën e përjashtme tashmë dhe ne për këtë javë do të ndjekim do të komentojmë në këtë studio zhvillimet e fundit të cilat kanë ndodhur për javën e 5 të kampionatit kombëtar të futbollit. Do të prekim disi më pas ekipi kombëtar pasi jemi në prag të një super ndeshje, një ndeshje mjaft e rëndësishme dhe të decisive për skuadrën tonë përfaqësuese e cila do të presin në datën 8 tetor në Elbasan Arena skuadrën e Serbisë. Ndërkohë që më pas do të flasim edhe për derbin mes Partizanit dhe Tiranës, derbi i cili do të luhet në përgjatë të kësaj fundjavë, pra le të themi. Ndërkohë që unë të ftuar në studio kam dy legjenda të gjalla të futbollit dursak, është Artur Legvello dhe Niko Jani. Faleminderit që keni ardhur dhe miserd në studion tonë. Faleminderit dhe ju më. Ne kam edhe kolegun tim gazetar Drilon Xhepollari nga Telesport. Turi do të nisja me ty, po gjithsesi do të bëja edhe një tjetër prezantim rezultateve dhe më pas le të kalojmë tek një analizë përgjithshme e kësaj jave të 5 të kampionatit. Tirana u mbyll me Teutën me rezultatin përgjithshëm 2-0, fiton skuadra e Tiranës, autor të goleve ka qenë Bakaj dhe Katara, ndërkohë që Kuksi ka fituar me Flamurtarin në Zeqyri meri me rezultatin 1-0, Vllaznia humbet ndeshjen e rallës të 5 rallazi më saktë përballë Laçit me rezultatin 0-1, Tërbuni Partizani 1-2, ndërsa Bylis Skënderbeu përfundoi me rezultatin e përgjithshëm 1-4 në favor të skuadrës kampione të Skënderbeut, e cila është në kuadrin e 15 pikëve dhe ruan kreun e tabelës së klasifikimit. Legvello, si e pat këtë javë të 5 të kampionatit? Surpriza për mua dhe shqetësimi im për këto 5 javë, ajo që më vjen për vetë emrin që mbart, Vllaznia e Shkodrës, ky është problemi kësaj jave. Nuk e di komentet më mbrapa ndeshjes, jo largimi i Zmijanit, po nuk mendoj shumë sepse e lejmë dhe ta diskutojmë çik më mbrapa problemin, po ky ka gjë problem. Edhe largimin e në rregull, mund të jetë problem më mbrapa. Kurse problemet dhe ndeshjet e tjera për mua, dy ekipet debutuese, debutues nuk mund t'i themi Bylës se ka hyrë dhe ka dalë sa herë, po flas për Tërbunin, pritej një rezultat i tillë, sigurisht pritej edhe fitoria e Partizanit, pritej edhe fitoria e Skënderbeut në Bylës. Njëkohësisht ndeshja që ishte më afër një barazimi do të ishte ndeshja ndërmjet Kuksit dhe Apollonis dhe Flamurtarit, më fal. Kurse Tirana me Durrësin do të veçojë në dy tablo. Kemi një tablo 2-0 pjesë e parë dhe një tablo 0-0 pjesë e dytë, që për mua ka vend për diskutuar për ecurinë e asaj ndeshjes. Duke parë të rezultatet, domethënë kjo ishte e përgjithshme për sa i përket rezultatit 2-0 në favor të Tiranës me lojën që zhvillua në fushën e lojës. Ti marrim si emra të dy ekipet, duke menduar që Tirana me disa oscilacione, një barazim që bëri me Bylësin, që për atë unë e kam thënë dhe më para, kush do të rëshkasi si me Tërbunin edhe me Bylësin që do lej pik, është e vështirë që të pretendoj për të rreshtuar në tre ekipet e para ose për të marrë kampionatin. Sepse është një test për këto ekipe, vetë suria e kampionatit me 4 faze do të bëj atë ngushtim në fund fare që edhe këto do të luftojnë për mbijetesën në një kohë që edhe ekipet e tjera do të luftojnë për të renditur si në Kopën e Evropës, pa ashtu edhe për të marrë kampionatin. Secili ka objektivin e vet. Patjetër, por problemi është që sa më tepër humbin këto, aq më tepër vështirësohet në ecuri. Flas për ato ekipe që i kanë vënë pikë synim si pjesëmarrje të Kupave të Evropës, ashtu edhe në lider të marrë kampionatin. Ekipi më kompetitiv dhe ekipi më europian, edhe për vetë buxhetin e saj, po dhe mënyrën e lojës edhe edukacionin sportiv, për mua është Korça, cila nga java një javë, po të regon që është një ekip serios, është një ekip që ditë vlerësoj dhe kampionatin, njëkohësisht ditë vlerësoj edhe ndeshjet e kupës. Luan për tre kompeticione, kupën e Shqipërisë, kampionat dhe... Patjetër. Dhe kjo është në sajtë të menaxhimit të mirë dhe shumë efikas që bëhet që nga presidenti deri bordit patjetër, deri tek punëtori i fushës. Domethënë, është një tërësi njerëzish që punojnë për të mirën e Skënderbeut. I them këto llave sepse vërtet është për falënderuar Skënderbeun. Dhe për të marrë shembull njëkohësisht nga skuadrat e tjera, patjetër, sepse është lider sado. Nëse do të flasim në këndin e një tifozi, që ndoshta
mund të gjykoj qik më keq, por nuk mund flitet dhe nuk është për të mohuar 5 vite rjesht kampion, një kosisht u dhejqë kampionatin dhe në vitin e 6. Gjegjës së shudi që edhe i mund të marrë dhe këtë vit. Me gjithë dhe kampionatin e shumë i gjatë, shpejt për të thënë që kush do dali, janë vetëm 5 javë. Ky ishte i gjykimi im për këtë javë, kurse vërshisohet, nëse u prekat e Vllaznia, pak, më vjen keq për emrin që mbarte i ekip, sepse nëse flasim për futbollistë autokton që janë me emrin e Vllaznisë, është ajo Vllazni që gjithmonë është furnizuar nga akademia, dhe është shumë e vështirë, domethënë, që të jenë emra që qarkullojnë në kampionatin shqiptar. Për sa i përket situatës, njëkohësisht mund të themi flamur, se kurim gjykojmë, kemi parasysh diçka, gjykojmë për shembull Tirana. Në kohën që kam luajtur unë Niko edhe brezi tjetër, dihet që Tirana kishte tre vetit lojën kolektive, shpirtin e garës, deri në sekondë fundit, ajo luftonte për të shënuar, po ishin gjithë nga Tirana. Kurse nëse po marr Vlorën ose po marr Partizanin ose një tjetër, më gjetit e Vlora që janë dy vlonjanë që duajnë. Të gjithë janë japëndji. Jo, e them këtë, jo se jam kundra ardhjes së lojtarëve, se dhe se jam në ekonominë e tregut, e gjithë ka postuar dhe... Nuk jam kundra kësajt, por nëse do flasim për një ekip vërtetë një qyteti, ose duhet bërë një ndërhyrje dhe duhet lejohet... Nuk ka përshtypje se nuk ka më ekipe qytete shtash, më ka vetëm emrat e ekipeve, sepse... Sigurisht, dhe panaj ne flasim i nostalgji po dhe shre edhe në emisionet të televizionet tjera, edhe themi, ku përmenim Partizanin, themi Partizanin, por nuk janë, nuk ka qenë ai shpirt garë, ose kur themi Teuta Durrësi, Teuta Durrësi ka pas tjetër si lojë në vitet 80, për shumë... Ka patur shkodë saj. Dhe kanë qenë, sigurisht, dhe i dhim se është më ndryshe, sa të dhim se ty për shpinë tënde, nuk e dhim se tjetrit. Në këtë këndvështrim, pa ne edhe futbolli, edhe njërë po të themë, mos më keq kuptonë, nuk jam kundra, do të isha më tepër të 1% 70-30. Do të ishe më e pranueshme në 70 në flasë në lojtarët e Uazur ose lojtarët e... Me gjithë dhe kjo është lejushme dhe kjo... Gjithë tjetër që të më bëjë përshtypje në këtë javë, nuk ka, domthonë, u bë një javë që priteshin këto rezultatet, flasim sinqerisht, paka shumë, por e vetme gjë, e përsëris dhe e theme me keqardhje, domthonë, sinqerisht, prapë të thëmë 5 javë e ka vërshisuar aq shumë vetëm, sa që unë them 80% e ka futur këmët të liga e parë. Nuk e di se si gjykojnë drejtuesit e Vllaznisë, po qoftë ata që janë më lartë, që nga bashkia e gjithë, është gjyna i popull sportdashës, i popull që vërtet din të çmojnë edhe kundërshtarin, edhe kur humbet, domethënë kanë një kulturë të civilizuar sportive vërtet për t'u admiruar Shkodranët. E kanë Shkodranët këtë gjë dhe kjo është për t'u marrë shembull. Po kur shikon që ekipi nuk ndalova pak këtu, sepse e vetme surprizë domethënë që pritet në vazhdimsi. Ka dy gjëra në ecurinë e kampionatit, vërshqisohet Vllaznia, nëse vërshqisohet Vllaznia, se po ndalemi te Vllaznia, kupton? Le të ndalemi pak minutë, se meriton Vllaznia për nëse vërshqisohet, e para, vërshqisohet në dy këndvështrime. E para, ka, do të thoshë, stresin e mosmarjes së pikëve. Në çdo neshje, sepse ajo nuk ka futur, në thesin e saj, ajo nuk ka futur një gol. Nuk ka një fitore, nuk ka një barazim. Dhe ky është një stres që do mbartet nga ndeshja në ndeshje. Do ndikoj për gjatë gjithë kampionatit ka përshtypjen apo. Patjetër ajo duhet të dalë patjetër me dy fitore që të rigjej vetveten. Nuk ka të bëjë aty hoqë një trajnerë, aty më duket se problemet janë më të thella. Nuk e dim, në mos marrim dhe të gjykojmë pa ditur problemet brenda, domthonë. Po në aparencë për ta gjykuar kështu në sipërfaqe ne mund të themi vetëm këtë që të vjen keq, kaq. Gjë tjetër, nuk shikoj të kjo javë, Partizani sigurisht e vlerësovi ndeshjen, pa ne e thashe ndeshjet më delikate janë ndeshjet që luhet me Bylisin. Skuadrat e dobta në letër. Sigurisht, në letër, sigurisht, nuk duham të i ofendojmë, po themi në letër, sepse ashtu është faktikisht. Më vonë, pasaj do të ndalohemi, me qënë se edhe studio Adria është e Durrësit dhe i përket, do të flasim dhe për Durrësit, sigurisht, është pjesë tjetër që... Këto kisha unë, nuk kisha në diçka tjetër dhe qamë. Drilon, për ju, qëfar dha kjo dhe qëfar nuk dha kjo javë? Që pritë është tjepësh në këtë javë të 5 të kampionatit kombëtarë të futbollit. Në optikën time nuk është se java e 5 durojnë dhe një surprizë, dhe një rezultat që ne
nuk e paramendonin. Është një fitore, mund të thojë unë, një poker i Skënderbeut ndaj Bylisit, pavarësisht sepse ishte një tabu, kishte 17 vite që nuk fitonte në ballsh, arriti një fitore me një lojë shumë. Po, e thëu tabun. Po, me një lojë shumë të mirë, vertikalizime, loja e shpejt, lojë nga krah, domthonë ajo që Skënderbeu bën më mirë dhe tregoi veten e tij domthonë, duke qenë se është një ekip që diti përballoi me sukses tre kompeticione, duke qenë se vinte domethënë luan Europa League, Kupa e Shqipërisë dhe tregoi fare mirë këtë gjë. Mund të themi që në pjesën e dytë pati një vetkënaqësi të disa lojtarëve, siç ishte Olainga që në disa raste nuk pasoi për shokët, po pra. Shumë. Ishte, kjo është një gabim që Josa u pa shumë irrituar domun ato momente që Olainga nuk pasoi për shokët dhe humbi një rast domun. Nuk është e rëndësishme goli, sesa më e rëndësishme është gjesti që bën ky lojtar. Por arriti një fitore të plotësisht të merituar. Sërish po ndalem pak tek Tirana Teuta në Qemal Stafa, fituar 2-0. Ishte një ndeshje me dy tablo, mund të themi, që Tirana e shënon golin e parë pa dalë mirë pa filluar mirë ndeshja, që minutën e tretë pas një goditje të lirë dhe më bën përshtypje fakti që ky gol erdhi nga një goditje e lirë dhe më saktë dy golat kanë ardhur nga dy goditje të lira, nga goditja e këndit dhe nga goditja e dënimit. Goditje standarde. Në këto goditje standarde, një ditë para ndeshjes kam parë teknikun Magani teksa punonte me skuadrën dhe është përgatitur jashtëzakonisht shumë për këto dy goditje. Edhe më vjen çudi fakti që i njëjti pozicion ishte e bëri disa herë këtë skemën dhe i thotë lojtarëve që ky është një pozicion shumë i frikshëm për ne sepse Baka është një lojtar shumë i mirë dhe krosson ka krosit të rrezikshme, domthonë. Edhe dëgjoj. Edhe e bën disa herë këtë provë dhe menduan që doli me sukses. Ndërkohë që në momentin e parë që i jepet një goditje standarde, Baka i krosson, unë do e quaj një gabim në mbrojtje golin e parë të Teutës, një shpërqendrim, nuk arrita kuptoj, domethënë, katër lojtarë të Teutës edhe Yn Muça i dhet më sipër se të tjerët shënon golin e parë, domethënë. Edhe goli i dytë vjen futbolli ka të ligjin e pashkruar që po nuk shënove dobësosh domthonë. Teuta pati dy raste shumë të mira për të kaluar në avantazh, më saktë për të barazuar rezultatin. Në fillim ishte me Mustën, domthonë pas një krosi nga krahu i djathtë që mund të barazonte rezultatin, por nuk e shfrytëzojnë si duhet të rast. Një mundësi më e mirë vjen pak minuta më vonë me Kukën, i cili përballë portierit bën më të vështirën dhe ja dërgon topin në duar, domthonë një rast që nuk mendoj se duhet të humbur, sidomos ndaj një ekipi favorit siç ishte Tirana dhe Teuta është një ekip që duhet të shfrytëzojë rastet e pakta që i jepen, duhet të jetë cinike në ndaj kundërshtarit. Ndërkohë pjesa e dytë nuk është se pash një gjë që Tirana realisht ta merrte këtë fitore. Mendoj që ndoshta rezultati më i drejtë do kishte qenë një barazim. Por në pjesën e dytë Teuta pati edhe disa raste të tjera me ditën, domethënë që ndali edhe shtylla për të shënuar qoftë edhe një gol. Megjithatë Tirana rikthehet te fitoria, merr një fitore morali, një fitore që i jep besim për ndeshjen e ardhshme në derbi. Po, shkon në kuotën e 8 pikëve. Një pikë më pak se Teuta. Teuta është në vendin e 4-të së bashku me Kuksin dhe Laçin për shkak të golaverazhit. Ndërkohë ndalemi te ndeshja tjetër, Partizani, po i bëjmë një rezume të gjithave. Partizani arrin një fitore minimale 1-2 me Në tërbunin në Puk, pati një incident në fund të ndeshjes, disa tifozë të Partizanit kanë thyer stolat në shenjë irritimi me policinë e shtetit, për arsye u tha që grisin banderolat. Tani kjo është bër si një shaka apo ta marrim sepse çdo javë janë të njëjtat probleme, policia, tifozat, ndoshta kjo ndeshja me Serbinë ka ndikuar, mund të themi ka një ndikim shumë të madh te policia që po merr shumë masa, domethënë duke ndaluar disa gjëra që janë normale për një ekip, për tifozët që të marrin banderolat, të kenë ndonjë farë mënyre, po themi mjetet e tyre në fushë që do bëjnë tifozlik për ekipin e tyre. Simbolet e ekipit. Simbolet e ekipit, patjetër domun. Ndërkohë ndeshja tjetër flamurtari Kuksi në Zeqyr Ymeri, flamurtari nuk arrin ta thyej tabun në këto 4 vite që është Kuksi në Super League, duke humbur minimalisht 0-1 në minutat e fundit të takimit. Goli vjen nga një brazilian edhe krosohet nga ish-mesfushori i Teutës, Ansi Nika. Të dy lojtarët vinë zvendësues dhe janë decisiv për Kuksin. Ishte një ndeshje me ritëm.
Kuksi e kërkoi më tepër golin, ndërsa flamurtari pati disa momente të mira, por në pjesën e dytë edhe me largimin e trajnerit i cili pati disa probleme shëndetësore, u largua don për në dhomat e zhveshjes duke marrë disa mjekime nga mjekët e ekipit. Ishte një ndeshje që ishte edhe ndeshja e ish-ve, pasi kishte shumë ish në këtë skuadrë, Zeqiri për nga Kuksi kishte kaluar tek flamurtari, portieri i flamurtarit Argenda Lilaj nga Kuksi kalon te flamurtari. Ylli Hoxha, domethënë, ishte një ndeshje që pati ritëm, por ndoshta për vetë objektivin që ka Kuksi, ndoshta duhet ta kishte zgjidhur më shpejt ndeshjen. Ndërkohë flamurtari vazhdon të vuajë të presionin që pavarësisht të bën një merkato, shpenzon, afron lojtar cilësor në skuadrë, nuk arrin të japin atë që pritet prej tyre, domethënë. Ka lojtar, po ti marrim secilin lojtar shumë cilësor, por në fush shikojmë diçka tjetër, ndoshta nuk harmonizohen njëri me tjetrin. Po flamurtari duket se është mirë nikon edhe në tabel, pavarësisht rezultatet janë nuk janë ato që pritshin, por gjithsesi në kuadrin e 4 pikëve kam përshtypjen se është ende në garë për gjithçka, qoftë për Europë apo edhe për titull, nëse gjithë ekipet janë. Nëse gjërat do të jenë pozitive për të ndarën. Po do të ndalësha pak tek ndeshja mes të UC-së dhe Tiranës. Në Driloni pak më parë tha që rezultati më i drejtë do të ishte barazimi. A meritonte të UC-a një barazim me Tiranën me atë çka u pa në fushën e lojës? Tashti e meritonte barazimin. E para, pa i filloj nga funi ku tha Driloni që i morëm dy golet nga pozicionet standarte. Pikërisht aty ku me drejt Magani, Driloni ka qenë në stërvitje që e ka pa. Këto lloj pozicione standarde, siguro që e ka bolle Çimunça ke Tirana, sepse po të shofësh, sulmuesit e Tiranës janë shtatë shkurtër, dhe Koreani dhe Bakaj. Me drejt, ato e ka një Bakaj, ne ndoshta se kemi, i cili din mirë t'i harkoj topët. Dhe kur pregatitesh për këto lloj pozicione standarde, sepse ne me këto lloj pozicione standarde po të kemi një stok të mirë, le të themi. Po kemi 2-3 futbollistë që krosojnë mirë. Është dhe Kotobelli dhe Hodo, është deri diku. Mihani gjithashtu. Mihani, pra me këto lloj pozicione, me dy shtatëlar, siç e kishte Tirana mbrojtje e kemi edhe ne. Po kemi Rustem Hoxha, Rand Hoxha. Pra, me drejt Magani e ka praktikuar. Dhe faktikisht ne aty marrim golët. Kur ti ke punu, jo në aspektin mbrojtjes që s'bëhet fjalë fare, sepse unë nuk kam punë me portierin me dy qendra të gjatë, po fus edhe katër të tjerë në vendosje që i vinë kthehen për ta mbrojtur atë lloj goditje standarde. Pra ne presim që të çnojmë, edhe faktikisht kemi qenë të rrezikshëm me disa takime me këtë lloj pozicione standarde me dy qendra që kemi edhe Hoxha dhe këtë Lukic. Fusim dhe Hoxhën tjetër. Që janë gjatë. Po, Eranon. Kështu që ne në vend t'i shënojmë Tiranës, pra pikërisht ndeshkohemi me dy pozicione. Me armën tonë. Me armën tonë, ku nuk është se do t'i dalë në krah Rizvani, sepse qose do gjykojmë Rizvanin ke këto dy raste. Rizvani u zvendçua për gjatë asaj aty asaj. Ne gjykojmë pastaj më mbrapa se si ndrohen portierët se si pas versionit tim edhe. Sepse është detyrë këtu se cilët e japin opinionin e vet zakonisht kur ka rotacion portierësh. Tështi, për derisa ne jemi rreshtu mirë, se lidhje ka Rizvani aty, dakord të shmërën e zonës. Ta tërja ti themi dhe Hoxhës atje në Puk, është për tjerë i gjatë, për është Hoxha, Puk. është Bicej me tre tjerë aty, që janë mbi 1.85. Ta tërja dolin mes rrugës, Hoxha mori golin. Ti themi, sur Sarovës, hiqe të shti. Hoxha, nuk do të gjykojnë, nuk do të bëjë gjykimin kështu, sepse Magani ka ide dhe veta, është trajner Superligë, është ai e ka ditë më mirë, por ne po bëjmë një gjykim nga këndvështrimi jonë. Kështu që me drejtë është në zonë. Problemi janë ku janë mbrojtësit, sepse unë të tre mbrojtësit që kemi në tim, unë them ti bëj Tiranës gol, jo ta marr. Fajin e ka mbrojtja në këtë rast. Jo portieri. Absolutisht, sepse u bë pikërisht mbrojtësa të mbrojtësa ne. Aty s'ka nevojë, ndoshta në një moment edhe mund dali për të marrë një fall portieri. Pak po tjetë pak i çik momentesh, jo se nuk është inteligjencë, po tym ke që ndoshta mas gjeshet është vetëm për tjerë që ka mund të ketë një bilanc pozitiv në lojë por sepse futbolli 90 minuta 15 12 13% luhet ndar. 85% e futbollit luhet poshtë. Pra ai ka një bilanc është më i fortë.
pa e fus me gjesë një ose është dorsari, një sportier më i mirë në kampionat dhe nuk është pa korçë atje sepse është edhe ky pikë fort. Sigurisht. Pra po e fus portieri kombëtar. Po e fus Rizvani ka një nga portierët më të mirë në poshtë, pra në distancat tarë dhe ka bërë zgjidhje dhe ka qenë pikë shumë e fortë. Kurse për sa i përket barazimit, unë them përgjithësi, ne kemi qenë në disa momente lojë shumë në ekuilibër. Pastaj kemi të gjithë neshit, kjo ishte e pesta që ne vertikalizojmë dhe i kemi hyrë të gjithë ekipeve, i kemi dalë tek për tek. Kjo është merit. Merit me këto mesfushor që kemi ne. Të gjithë golet që kemi shënuar, i kemi shënuar në qendër. Në qendër po. Po dhe golat e. Po me këto mesfush që kemi, nuk ka. Tot për mua kanë qenë shumë rregulla në rishtim, se përderisa rrallë ka hyrë. Na ka hyrë Tirana mrenë me ato vertikalet, s'na ka hyrë. Gjithëdot i boni me standarde, tregon që edhe mesfusha me këto lojtarë që kemi ne, tregon që ishte në rregull, sepse këtë lloj rregull pastaj i mbyllte të dy rastet që dolën. Pastaj do shihshim gjëna të tjera, do gjikoshim ndryshe. Normalisht. Kështu që mendoj që heqim dy golat, dy citatet le të themi. Pa kujdes, heq tre pikët edhe nuk ka ndryshuar asgjë gjë ekipi jon. Ne jemi prapë një skuadër, do flasim edhe më mbrapa jemi skuadra që ndoshta do jemi të vetit që të dikurojmë probleme dhe edhe jo ekipeve që kemi direkte, po sidomos në Durrës ekipi për pasaj që janë cipër nesh në klasifikim. Lekbella, për ju si ishte kjo ndeshje? Meritonte më shumë Teuta apo Tirana që e kujdesshme dhe e rezervuar në një farë mënyre? Sigurisht në llogaritë e tij Magani gjithmonë çdo trajner shkon me ekipin për të fituar. Asnjëherë nuk e dëgjuar në intervistë para ndeshjes thotë tjetri. Ose do të bëj më të mirën e mundshme dhe gjykimi im dhe ashtu si e kuptovon Magani u përpoqën këtë ndeshje përballë Tiranës të bënte më të mirën e mundshme. Më të mirën e mundshme për të arritur një rezultat pozitiv. Sigurisht futbolli i ka të tre rezultatet brenda si humbi. Niko tha që çdoi pak mbrojtja. Në tërësi, në parti për pavisë. Në Niko, në këto dy momente. Në këto dy momente sigurisht. Niko, të marrësh dy gola në goditje standarde, mrapa trajneri e analizon. Dhe jo se nuk e ka analizuar Magani më mrapa kur ka punuar dhe gjatë javës për të ndaluar këtë aspekti i këtyre dy goditjeve standarde. Do të marrim se si u bën ato. Kurse ajo që më shqetëson mua, nuk shikoj dhe këtë në vretë miqësore, se jemi edhe trajnera, ai është trajner Superligë dhe unë admiroj për sa po bën për Teutën, nuk shikoj egërsinë e mbrojtjes dursake. Në që kuptim egërsia e mbrojtjes dursake? Në goditje standarde është një alarm i gjallë në zonën repsis, ku të gjithë lojtarët, në përgjithësi të gjithë lojtarët, të gjithë mbrojtësit dhe mes fushorët, duke ardhur deri te dy puntet kryesore për mos me lejuar goditjet e kthyer nga goditjet standarde për të goditur portën. Të gjithë lojtarët do të marrin në trup lojtarët kundërshtar. Ne shohim shumë kampionate kur e bën ai Juventusit, kur e bën ai Chelsea që e kap nga fanella dhe nuk do me ditë se do me marr kartel. Rëndësishme është mos të shënojmë golin. Kjo më duk një lloj liberalizmi në mbrojtje, sepse të vendosur pa gjykuar tek Rizvani. Them të Rizvani se nëse do të gjykojmë Rizvanit për sa i ka dhënë Teutës, ne duhet i heqim kapelen. Me plot kuptimin e fjalës, edhe gjithmonë kur fillon një kampionat, trajneri detajon formacionin dhe përmison gjatë kampionatit, por fillimisht e detajon me pikat kryesore ku ai do ta udhëheqë kampionatin. Kampionati në vazhdimsi bën të papritur atë duke futur elemente të tjerë ata që emergjente. Dhe është natyrshme që i pari portier do të ishte Rizvani sepse ka dhënë shumë. Afrimi i moçës qoftë edhe portieri i tretë që ka ardhur nga Akademia e Durrësit. Kjo do të rrisë cilësinë e portës dursake. Në momentin e golave unë nuk mendoj se të dy golat ishte faji Rizvanit. Ndoshta te goditja e parë standarde Rizvani mund të bënte një ndërhyrje për çekulibrim. Nuk po them, o mund të grushtonte ose mund të devionte, po asnjëherë nuk do të ishte në gjendje për ta kapur mënyrën se si u trajtuar topi. Si u trajtuar topi. Nuk i hy gjykimit pse ndrovi trajneri, është drejta ekskluzive e trajnerit, ai e gjykon sepse duke parë në tërësinë e lojës dhe për mua nuk është se ka bërë një gabim të madh Magani që ndrovi Rizvanin,
sepse vetë ndërtimi i lojës Tiranës me krosimi do të ishte në vazhdimësi gjatë gjithë 90 minutave. Ai mori një mas që e zgjidhi dhe faktikisht, me rezultatin 2-0 u stopua gjithë pandaj thash pak më para gjithë ndeshja. Nëse po ndalojmë dhe po diskutojmë Teutën, dhe me të vërtetë po diskutojmë Teutën, se është një ekip që kemi derdhur djersh, edhe na vjen mirë që ta shohim sa më lart. Patjetër. Kanë 9 pikë të merituara me djersh në Ballit. Nuk e ka dhuruar njëri Teutës. Në 5 javë kampionat. Në 5 javë. Është goxha mirë me një ekip me përbërje, me shumë elementë ri që nuk ma do mendja që mosha mesatare e Teutës të kalojë mbi 23 vjeç. Domthonë kjo është një ardhmë shumë e sigurt për Tiranën. E vlerësoj edhe e kam thënë dhe në emisionet tjera, guximi Maganit për alternimin e trimve me pjesën e pjekur të Teutës, që nuk janë shumë 3-4, duke përmenur Mihani, Odo, Ruste Moxha, duke filluar që nga portieri dhe në vazhdimësi. Këtu duhet jetë boshti pështjellues i gjithë trajtimit të zhvillimit taktik të një loje futbolli. Për të vendosur Magani, ka vendosur Teutën, si mbas mendimit tim, shumë mirë. Nëse do themi në element të kemi një mërësi majtë Kotobelli, që për mua nga ndeshë ndeshë ka një potencë aerobike të admirushme, vrapon, merë kraun, kthehet. Letar shumë punëtor. Shumë punëtor dhe kjo është një armë shumë e mirë. Problemi që duhet gjykuar të dy stoprat e qëndrës, duhet të jenë më elastik me njëri tjetin, duhet të din kur të hy njërin punë dhe tjetin të blojë, njëkosisht dhe dublimet nga topat e ardhur nga topat mrapa shpine. Këto i punon Magani, unë kam qenë afër Akademisë Teutës dhe e kam ndjekur nga afër, punon me shumë admirim, punon për një të armët sigur Teutës më mrapa, dhe unë kam besimin dhe e trajtoj këtë çështje, edhe futja e lojtarve 3, që ka pasur të guxosh sot në superiore me lojtarë 3, është shumë rrezikshme për një trajner. Por guximi është për t'u admiruar, sepse një 10 minutësh ose një 15 minutësh në superiore për një lojtar të ri, është një ardhme shumë e sigurt për të përballuar një pjesë loje nesër pas nesër në rezultate në ndeshje më të vështira. Sepse kjo vlen edhe për të përshtatur po edhe vetë në pjekurinë lojtarit. Vetë duke e zhveshur nga emocionet e fushës së blerth, duke alternuar me lojën e zhvilluar kolektive të vetë ekipit, njëkohësisht edhe me përbadhjen me tifozerin ose me elementet e tjera edhe për qarkë stadiumit. Gjë që këtë e bën shumë mirë trajneri dhe po në informase po e përballojnë dhe lojtarët e ri. Jo pa qëllim e thash. Nëse do të ndalojmë të ndeshja, kur thash pak më parë kemi dy tablo. Kemi 4 raste për gol të Teutës dhe është merit të dalësh, po thuaj se në të 5 ndeshjet, duke filluar që nga ndeshja e Flamurtarit dhe deri te ndeshja e Tiranës, Teuta e ka gjetur rrugën e rjetës. Ka shënuar. Me Tiranën nuk shënoi, nuk do thot, por ama doli para portës dhe ka dalë 4 herë për golet për të sigurt, pa llogaritur dhe presionin në dy anësorët, në gërshetimin e dy puntove që kishte vendosur Magani. Dhe kjo është një shenjë pozitive që Durrësi Teuta, ekipi ka forcë për të dalë para portës për shënuar. Dhe shkon te portieri dhe godet. Kjo tregon një pjekuri nga ndeshja në ndeshje, duke i fituar këto lojtarë që tham pak më para, dhe me vërtet Niko e Preku do të bëhet më të rrezikshëm. Teuta do të bëhet më rrezikshme, më agresive le të themi. Agresive e thash për unë si portier, Niko si mbrojtës. Kur jam e përsërisë një herë, nuk them se Magani duhet të ketë bërë këtë vretje vetë lojtarëve vet. Jam i bindur 100%. Sepse edhe unë e shoh në këndin e trajnerit. Po vetë lojtarët, ata dëgjojnë lojtarët. Në zonën rrepsisë nuk ka ledhatime, vllai i dashur. Në zonën rrepsisë nuk ka përgëdhelje. Në zonën rrepsisë ka vetëm luftë. Sepse në të kundër do të psohet, ashtu si psohet. Ajo është përna zona rrepsisë. Patjetër nuk themi të bëhen gjeste antisportive. Sigurisht. Po vendosja trup në trup, qoftë me dorë mansore për mos me lejuar dhe për të kuptuar nga cili krah do të devijoj, ose për të prishur ekuilibrin e kundërshtarit në goditje standarde në ngrejtjet me kokë. Duhet të përdorë gjitha armët. Të gjitha armët, sepse kjo duhet fillu që nga kapiteni i ekipit, që nga portieri, të gjithë të japin
të mbulojnë zonat, të rrijë afër duke folur shokut. Duhet të rrijë pak agresiviteti se po marrin disa gola, për shkak edhe golin që morëm ne këtu me Pukën. Një gol shumë. Një gol, domethënë me 30 metra udhëheqje lojtari Pukës dhe 3-4 lojtarë vështrojnë se si bën një kryqëzim, një depërtim të asaj forme dhe pa për mua mund të bëjë një qen 35 metra larg, një faul taktik. Po. Pa kartelë, pa dëmtuar. Kjo është edhe një agresiviteti, agresiviteti në mbrojtje, duke filluar që nga mesfusha, që nga mesfusha dhe deri në mbrojtje. Tu duhet jemi më të kujdesshëm, e vetmja vërejtje që kam, jo vërejtje për pjesën e drejtuzve, për pjesën e ekipit të dërgjojnë vetë lojtare, duhet jenë më, nuk duhet jenë tolerant në këto zonat ngushta. Gjëhet tjera për të utën që unë e gjykoj, punohet me seriozitet, dhe ma do mëndja do që me i fitore me Bylisin, të uta ka kohë për të riparuar shumë gjëra. Marja e 12 pikësve, është shpejt për të themë, nuk e kam në zakon që gjithmonë temi, më mirë t'ja lejmë ndeshjes, dhe më pak lafe, por me dëshirë kam që të fitojnë dhe ne të kapim kohën e 12 pikëve, dhe pasaj kemi një periudë relaxi, jo relax, po për të shtrënguar dhe për të bërë një magani, dhe sigurisht do të bëjë një analizë, një retrospektiv të 6 javëve të kaluara, dhe ka 2 javë në dispozicion për të bërë disa riparime në ekip, sepse parasysh që do luaj kombëtare me Serbinë, dhe ky është një moment shumë i volitshëm për Teutën, për vazhdimsinë e saj. Po marrja e 12 pikëve për Teutën, atë e ndjen dhe e pozicion në një pozicion shumë komod për ecurinë e kampionatit më mbrapa. Dhe kjo ka vlerë shumë kjo ndeshje se ti luan me një kundërshtar direkt që të vjen nga mbrapa, siç është Bylisi. Pa ne këtu nuk duhet toleruar dhe duhet filluar 100 minutën e parë dhe deri minutën e fundit duhet kërkuar. Nuk mbahet loja me një rezultat 1-0. Mënyrë absolute jo. Nëse shinove të parin, do patjetër do të sulmosh për të shënuar golin e qetësisë. Por nëse ky rezultat shkon deri minutën 85 me 1-0, atëherë gjithë ekipi do marrë pjesë në mbrojtje, jo në mbrojtje, po në një mbrojtje, jo për të vendosur në mbrojtje dhe për të pritur kundërshtarin, po në një mbrojtje elastike ku të gjithë së bashku të dalin shumë dhe të gjithë të kthehen. Mori topin kundërshtarit, të gjithë kalojnë në pozicione mbrojtëse. E kemi ne topin, kalojmë të gjithë në pozicione sulmuese. Gjë që këto, pa frikë, Magani i ka analizuar dhe duhet ta ketë bërë analizën, nuk e di, me ekipin e vet. Por që ne jemi të gëzuar nga sa ka dhënë Teuta deri tashti. Ka mundësi, edhe vetë, duke filluar se duhet prek edhe një element tjetër. Ardhja e trimëve të Teuta, ardhja e trimëve të mund duke filluar që nga Gripshi, ose Hyka, qovë dhe Kotobelli e tjeri tjetë, Dita e Merral, që janë lojtarë kastrati, që janë djemë të rinjë, janë djemë që... është beqa, është... Beqa, janë të gjithë, kupton? Por, kemi dhe një të ardhme tjetër që është pjesa akademisë, që vetë ekipi trime e shikon për dy javë, dy fitore, që është një element shumë i mirë, që ka lojtarë shumë të mirë dhe shumë lojtarë të pjekur, që po vinë dhe po piqen gradualisht, duke u rritur me frymën e ekipit parë, dhe e pasere dëgjoj që Magani i merë si në ndeshje kontrole dhe bën shumë mirë. Dhe është zgjuarësia e tij për t'i afruar gradualisht këtë pjesë të lojtarëve që janë përzgjedhur për të vazhduar rrugën e sportit, për t'ju afruar ekipit parë, sepse atëre kampionati pa tjetër është me 4 faza dhe ka shumë për të bërë. Asnjëherë nuk mund të themi, por në qofë se thash pak më parë që marja 12 pikve ne na fut në i pozicion shumë komod. Dhe vetë trajneri është më i qetë shpirtërisht, po dhe vetë ekipi është shumë i shniruar. Ka dy javë të tjera për të rikuperuar, po dhe për të rregulluar shumë probleme që jo nuk ma do mendje që Magani nuk i ka pikasur. I ka pikasur, a i do bëjë ndërhyrjet e ti, asnjëherë nuk gabon të njëri kur ndronë njëri. Është a i që e shikon më mirë, sepse çdo njëri mund të shikoj nga shkate stadiumit, jo se nuk duhet gjykuar edhe një fjale sportasit ose një tjetër, sepse nga njëherë ne për ata sportasit jemi edhe luajmë në fushë. Por të njëri është a i dhe pa ndjenë se ku mund të amare i golin, ose shikon, ja unë ka pa një element, për shumë në tërsin e ndeshjes që zotrimi me zitë fusës, qoftë nga Hodo, qoftë edhe nga Dita, rrisin pak të shkëputur nga njëri tjetër, dy mesfushorë kërësorë do t'i rinë afër njëri tjetër, gjë që bëri të mundur që
në pjesën më të madhe të 90 minutëshin, lojtarët e Tiranës e zotroshin mezit e fushës dhe aty filloshin ndërtimi duke hapur në krah lojën dhe kishin një lloj frymëmbarje në mesin e fushës duke e luajtur topin. Pse hapja e të dyre këtyre lojtarëve duke ndjetur afër me njëri tjetrin. Ore, ai rreth i mesit të fushës prona ime vëllai. A shuar gjykon dhe kundër lojtari kundërshtar. Po kush është më i fortë? Kjo është prona ime dhe nuk të lejoj. Tani futbolli luhet me metra katror në pozicion, nuk luhet me. Ore, do të vrapohesh në çdo centimetër të fushës. Ndryshe nuk arrihet fitoria. Nuk arrihet nëse nuk vrapon, nëse nuk këmbgul, nëse nuk ke shpirtin e garës, nëse nuk bën një lojë kolektive. Po bën lojë të shtuar, atëherë harroje se mund të fitosh. Mund të fitosh një neshje, po dije se nëse me këtë lojë që ta dha një herë se si të erdhi dhe e more, po duhet të jetë në vazhdimsi. Pa ne edhe ne themi me optimizëm dhe jemi krenar që esuria e Teutës është në rrugë të mbarë. Dhe derisa është në rrugë të mbarë, pozicioni dhe akomodimi i 12 pikëve do ta bëj akoma më të qetë. Më të qetë. Edhe në rrugën e saj. Në rrugën e saj. Don, por ama do të vështirësohet shumë sepse dhe ekipet e tjera që do vinë Teuta do të kërkojnë maksimumin, le të themi. Patjetër, patjetër që do kërkojnë maksimumin ashtu si do kërkosh dhe ti. Sepse sot e vetmja gjë që është kryesore për një ekip për të mbijetuar në superiore dhe për të vazhduar në te, është që në fushën tënde ti asnjëherë nuk duhet të lësh trepikshin. Ti duhet të luftosh për trepikshin. Ja, çat kapësh është në favorin tënd për pozicionimin në shkallë dhe renditjes. Kjo kishte domethënë pa dalmë sepse gjykojmë nga njerë edhe kur flasim për shumë, o që i këthe, o që atë, ato i ditra njeri. Sigurisht, sigurisht. Kurton, ato i ditra njeri. Ne mund të themi një mendim nëse... Pa, ne e themi unë nëse vlerësoj Rizvanin dhe e theme shumë si një të 10 vjetë një portier që ka dhënë shumë për të utën. Dhe për mua ishë portieri parë, pa në vlerësuar Moçkën, por aji që i vlerëson edhe aji që i ndamë pozicionimin se kush do luaj dhe kush do tjetë rezervë, është trajneri dhe është autoriteti i tij i padiskutueshëm në këtë vendimarrje. Nuk ka të tjerë, nuk ka të tjerë sepse është ai që e parandjen, ai e shikon, ai e manazhon, ai e shikon, ai ndjen momentin se nga vjen e keqja në ekip. Ai e shikon dhe mendon për ta riparuar. Dhe për mua ai bëri një riparim që e gjykovi trajneri dhe u stopua në këtë rezultat. Derisa u rezultua futi një portier më shtatar, duke i dhënë të kuptojë Tiranës që shiko, un po mendoj për krosimet e tua. Patjetër është një, ore, edhe futbolli është art, është art, do të kundërpërgjigjesh kundërshtarit për atë që ti ndjen. Dhe mbi të gjitha, e them se Tirana ka pas vetë Magani dhe e di dhe mënyrën e lojës së Tiranës. Po ka ndryshuar Tirana në pavarësisht, Adrian Muçës ka bërë tjetër ka futur tjetër gjë. Këto ishin në tërsi, ndoshta dhe mund të kemë harruar në një detaj. Po, në përgjithësi, unë jam i gëzuar, sinqerisht e them, jam shumë i gëzuar se e shikoj Teutën në këto pozicionime, ndoshta pak skeptik në fillim të kampionatit për vetë kontingentin e lojtarëve që ishin, don, po kjo duke bërë një fazë përditore shumë kompetitive, një shumë të organizuar, dhe me të gjithë asesorët kryesorë për mbarvajtjen e një stërvitje të rregullt dhe cilësore, gjë që Magani e ka krijuar si këtu dhe me kushtet optimale si në Durrës, ashtu dhe në Bullgari. Dhe kjo i jep rezultatet e veta. O e të rinjë të kam freskin. Mjafton që të manazhojmë. Kaq. To kisha. Drilon të japësh edhe derbi mati, Teuta do të presin Bylisin si që përmendi pak më parë edhe Turi, ndërko që Partizani do të presin Tiranë në një super derbi letë temi. Çfarë po ndodh në Tiranë, çfarë po gatuhet? Për gjatë sa javë se tifozërit e të dyja palëve kanë përshtypjen se do të ndërtojnë koreografi apo jo? Patjetër. Kanë për gjithmonë më saktë. Historia mes dy skuadrave dihet, domthonë. Historia që ato mbartin, emocionet që përcjell kjo ndeshje. Normalisht të dyja ekipet kanë filluar të përgatiten në terren për ndeshjen e fundjavës. Është një ndeshje shumë e rëndësishme, është një ndeshje që përveç se t'i jep një tre pikësh, t'i jep edhe moral, një moral të jashtëzakonshëm për të fituar, domthonë kur fiton derbin mendon domosdoshmë sikur je edhe më afër titullit. Ndoshte apo jo, derbi është historikisht ashtu është. Tirana vjen domthonë ka një moment jo të mirë të formës,
pavarësisht fitores me Teutën 2-0, e thash pa dëmë parë. Kesh parasysh një diçka, nga e curje ime, ti e më i ri. Derbi nuk ka lidhe me pozicionimin e ekipeve. Jo, do të dilë dikur tjetër. Ti mund të fund fare, ti thjesht ai është derb dhe mbart në vetvete të gjithë elementet e një derbi të mirëfillt kryeqytetas. Po, jo, do të dilë dikur tjetër, më thënë që nga fillimi i sipërmes. Do të marrë çalën turi sepse turi është. Do më lësh një sekondë ta përfundoj këtë ide. Do të tuar disa herë derbin apo. Po, sa ta një sekondë ta prek këtë pjesë. Domthonë vjen nga një ecuri jo aq e mirë. Edhe në këtë start kampionati, por edhe nga historia në derbi, domthonë 5 derbet e fundit Tirana nuk ka arritur të fitojë. Ka humbur 2, 3 barazime. Derbi i fundit është në 2014, në Shkurt mos gaboj, është fituar me gol të Gilbertos, që është rikthyer sërish në skuadër. Pra, derbet e fundit kanë folur tërësisht për Partizanin. Partizani në derbet e vjetshme ka zhvilluar ndeshje mjaft mira, ka qenë Nexhipi, tani është lojtari flamurtarit që ka zgjedhur 2 ndeshje, madje u etikua edhe si lojtari derbi, domthonë. Kështu që është një derbi shumë i rivëtuar që unë nuk mund të bëj një parashikim që fiton Partizani, fiton Tirana, sepse prandaj është derbi. Niko, diçka për derbin, pastaj ta marrim fjalën turi sepse ka përjetuar disa derbe dhe do na tregoj edhe pak edhe ato emocione që ka një derb rreth Tiranës dhe Partizanit të përballi. Testi derbi. Si shikon të dyja skuadrat? Po janë dy derbe. Partizani i Sarovës me Tiranën e Muçës. Ka ndryshime se këtë sezon është kthyer Muça, edhe Sul Sarova ke Partizani. Pikët do hyj pak ke pikët sepse t'japin një qetësi tjetër. Pastaj ke Tirana ka është në vendin e 6 me 8 pikë, ndërsa Partizani është në vendin e 2 me 13 pikë. Po ndikojnë goxha pikët se nuk kanë marr pikët kot ke Partizani. Sigurisht. Por ne po them që po ti kapim si gjendje sportive, aktualisht nga forma sportive, Partizani është pak më nalt se Tirana. I ka marrë pikët me merit dhe ka vetëm 2 pikë në 5 ndeshje. Ka pak më të konsoliduar. Mos harroj që Partizani vjen keq që e gjykojnë kohët e fundit për punën e penaltive. Për mua është për ju gabim, kanë qenë sakta vendimet e gjyqtarit? Po është gabim, jo, një penalti mund të ketë qenë pak e diskutueshme. Mos gaboja me Pasharin, me Vlonin. Pak. Gjithë penaltitë e tjera që ka marrë Partizani ka marrë me merit. Me ai se kam paun. Kështu që për sa i përket pasaj penaltive, Lazio ka dalë, nuk e di çfarë viti ka dalë, e filloi mbaroi ai Gjorgj Kinalia, e filloi mbaroi doli kampion Lazio. Ku nuk e di sa gole ka bërë Kinalia, gjysmën e goleve ka bërë penalti. Pasi gjë të keqe do thotë kjo, rëndësishme ka që Partizani përderisa hyn, rrezikon, vertikalizon, del përpara portës, merr dhe penaltin, tregon që ka gjendje të mirë. Po Tirana nuk është. Nuk ka ardhur la Partizani, nuk ka ardhur la Partizani. Mos harrojmë që ka ndryshime, se kanë lëviz disa lojtarë ka dhe kanë ardhur. Kështu që Partizani më duket për momentin pak më i avanc, më favorizues për ta kapë si derb. Çka ka Partizani gabim për mua? Gabim nuk duhet lënë më ato tifozët që i shkojnë Partizanit mbrapa dhe mënyrën se si e zgjedhin për ta mbështetur ekipin. Aty është bosi që ekipi kombëtar do të bëjë Partizani me emrin kur shehë hyrën e mbrenë, sepse krahasohet është derbet e kohës tonë ose turit ku ka qenë Partizani. Mushi stadiumi dhe ishin kishte qejf me pa e kishim qejf ne që kur luheshim ne një ditë përpara kishim kënaqësi me pa sepse me pa derbin. Po fillonte jo bosh derbi ndaltër. Tashti ka hyrë derbi me këto gjëra të bukura me flamurin me gjithë dhe kurse mënyra pasaj se si e bën Partizani e bën shumë keq. Kështu që me drejtë s'e kanë hap dy orë të ditë që s'e hapën. Dhe nuk kështë nevojshme me dalë përse e mrapët e me bëhë të revortet e tjetë, me drejtë edhe gazdemi që nuk i la me hy, dhe duen mësu që kur qëkojnë bëjnë derë për Partizanin, qëkojnë të bëjnë mërën më që i drumit, si që ka Korça. Jo, nuk ka qenë, Niko. Një minuta më rojë duri, si që ka qenë Korça, ose si që është Korça. Që ki që e feket e ke veni parë, ka një grupë futbolistës që s'ka nevojnë më ato ke Korça për partitur. Me ele ka kamerit e në vetë, sepse din shumë që ta orientojë dhe ta menaxhojë nga jashtë. Më shumë është ke problemet e grupit e marrëdhënieve. Aty ke futbollistë ke Korçë që nuk ka nevojë. Vangjelit do japësh partitur, s'ka nevojë të japësh atit as gjeshet, janë disa futbollistë që salit, janë lilat, janë. Pa interpretojnë vetë do jepi, mos jep fare detyrë, vetëm bëj një mëçën edhe. Ato s'ka nevojë as për dirigjent. Kështu që edhe Korça ka merit ky ke tifo. Për ne dole ke tifo Partizanit. Kështu që kanë kur të ku të shohin. Nëse Partizani me atë numër që ka, që është për tu admiruar. Për shumë gjë pozitive, ardhja e kësaj tifo. Mënyra se si zgjidhet për mua është gabim, kështu që do të jetë
mundësia më e bukur, më e mirë, le të morim me flamuje, me fizik zare, që ose lejohet, ti nezin, ti ullin natë, nare, po janë fush. Je bukur edhe fizik zare. A si gjithë këtë ndaluar me ligj fizik zare këtë bëjmë ligjin, po bëjmë ligjin e Leo. Flagadamët janë pakat më stres. Ata janë zjarri. Edhe fort. Flagadam janë të ndaluar me ligj. Turi, mos ta lëm pasaj edhe Durrësin edhe Tiranën kur bëhet vitri dhe ti bësh ulli fizik zare është në lumë. Edhe për vitrin, po e hullën surratit. Kanë ata të lezetshëm. Po e hullën surratit fizik zare. Është gabim sepse qarro tjetër. E kam në aspektin e tifos, kështu që shkojnë dhe të bëjnë tifo të rregullt. Te ka mangësi Partizani. Kurse si gjendje ka qytetarë le të. Kurse Tirana ala nuk ka ardhur ke nuk e di, ndoshta edhe ke në nivel si skuadër. Për momentin nuk ka ardhur, nuk po refinirohet ala që të vi ke ajo Tiranë që se është ala më hapur mua, është Tirana. Ato e kanë ngjisin herë më së herë Tirana, po Tirana po kaloi, po kaloi Partizanin i takoi më i thon. Është më a, vazhdon të jetë më a. Se terdi ballçi mrena dhe të ndali. Të mori pikë. Pastaj po të shohësh Tirana për mendimin që kemi, një nga takimet më të bukur që ka bërë Boni në Korçë, e filloi me gol, që zakonisht kështu filloi neshët e forta jashtë. Ne shohim edhe kampionatin e huaj sa filloi neshët 0-1. Gjogjës ndolli me Tirana, se zakonisht ne prishim ta kapshim gjumë Tirana të bëshim gol, morëm minutën e 3 që në minutën e 3 në gjithë freskët. Ti mshtyun, shtyu topit del korrën e morëm golën. Kurse Tirana në Korçë mori gol pikërisht ke aty ku ishte më fort, sepse hyni me kokë. Progni dhe i bëni golin më aty ke turit e vetë këtu në ku janë këto më të fortë. Kështu që kjo Tiranë, nëse do të hyj pak, do të jetë pak më kristalizuar, them që do jetë një rival shumë i fortë. Për momentin s'duket vetëm nga herë neshët nuk janë të njëjtë, ndryshe që luajtën ne do të jetë gjë tjetër në takimin e Partizanit. Për mua ka një tifozëri që është për gjynof që mos i kthehen pikët aty në. Dhe e shoh Tiranën nëse do të kalojë. Partizani është ke treshja e parë me Kuksin besa edhe me Laçin kandidat për Europa League. Po për Europa League ndoshta edhe për titull kampionat. Sepse edhe Korça është pak herët, Korça. Po ka fushë. Vetëm ndryshim që ka Korça është ka bën një start shumë pozitiv. Po Korça për fatin e vet mirë të dy neshë direkt që ka dhe me Kuksin dhe me Tiranën për mendimin tim do të ketë shumë ekuilibruar me të dy ekipet. Pse e ka buqesh doli se i ka i qikë më mirë se këto dy ekipet i ka zgjidhët mrena. Bile Kuksi me grupin e vetë që i ka ato Brazilion, në fillim ka menandë, ka menu që me neshin që i të bënë në Malzi, ka menu që i të të zëtë kemë për skuadrë. Po është i njëti grupë që s'ka lëvisë. Bile kanë morë mirë që i kanë borë mirë që i kanë morë dhe Hasan Ligë në dritorë teknikë, sepse ka një eksperiencë në Super League, në krasi me trajnerin aktual që ka Kuksi. Që derbin e shof mbi të gjithat, jepet një spektakl nga shka, ta fillojnë njërë ato atje, pastaj pa interpretuar mirë këto në fush, kam bine që vetëm barazim së këtë aty, s'ma merë menet këtë tiks. Ajo të dali nga o njona o tjetër. Sepse Tirana zakonisht këtë derbet, e ka e qik të trashgu me këte që ndryshon komplet pastaj. Nuk kanë lidhe këto 4-5 akime që ka bo Tirana, do tjetë gjo tjetër, edhe mund që do të ketë kujdes me se për të ndosë. Derbi do të përcaktoj këto të dyja skuadra se çfarë force reale kanë për të vazhduar recurin. Them që do të jetë shumë determinante për të dyja ekipet për të hyrë koshë përse, se problemi është me ju se... Po, me pasi që të ketë të Korça një rival. Normale që koshës do t'i vijë probleme se Korça me gjithmen është në Europa League dhe zakonisht të kur lynë me Korçë mund duket nga gjika stemën e Euro Ligës i mërë pjesë duket sigur rre vetëm me stemë, nuk po ngacmohet shumë Korça. U ngacmohet nga Tirana për një moment shpëtoj nga X-i. Dhe mos arrem që X-et e Korçës, pasaj fillojnë vinë në kipet, janë të gachme nga Porsche. Nga shumë afer. Se ke dhe Laçin. Ashtë dhe Partizani me 13 pikë. Për i ka sytë Laçin këshu si që i ka pas dhe bile Laçin përmenimin tim ka një merit që sepse dhe luatja e futbolisë pak ka Laçin, kurse stabiliteti i trenerit. Po të shofësh një Eliosa, Cungu bo vitit dytë, pra mirë është i trenerit mos të nga cëpanoj, t'i jebet mundësia në vazhdimësi. Ke mundësi të lesh, që të fillim të shqit të marim në edhe nga Europa, t'i lesh 3 dhe në 4 sezone, që i tjetë në brendësit të skuatrës, të ditë pas e të filloj të bëjdo këto rotacionet e futbolisët. Ti përshtatët skuatrës, letin. Turi, kjo është një përbalje
derbi. Te decisive për sa i përket të qoftë dy skuadrave apo edhe në një farë mënyrë edhe kampionati që do të vazhdojë sepse në vetvete të dy skuadrat nuk interesojnë shumë për kampionatin përveç se kjo ndeshje. Derbi në vetvete. Ti ke luajtur disa derbe le të themi, jo pa qëllim të lash për të. Patjetër që treguar ato emocionet. Patjetër që kam luajtur edhe kur kam luajtur me Partizanin, ndoshta kam pasur shumë raste që kam qenë për të i parë në port, e sill dhe mundësi ashtu dhe kam luajtur shpesh herë me Tiranën. Në krahasimin e dy përgatitjeve për këtë ndeshje, sigurisht, të gjithë mendojnë një muaj para, nëse atëherë ishte më e zjarrt tifozëria dhe me pak dekor, përveç sistemi që ishin atko, dhe po prap kisha të bukurinë e vet sepse ishin ato pulluma që hidheshin, si nga Tirana ashtu dhe nga Partizani, i veshin nga i Fjongo këtu që mrapa, ose Fjongo me shiritin e Tiranës, me tullumbace të ndryshme, po kishte një mbroritje të llatar, tashi është më e digitalizuar. Tashi është më tepër. Dhe kishte lezet, sepse historikisht tifozët e Partizanit kishin pjesën e sahatit të Karshia, dhe dijej, sepse fillonte nga La Praka, tifozët e La Praka më të zjartit, nga Alidemi, nga gjithë Tirana, pa ta ishin të parë që nxitoshin të pjesa e tyre, njëkohësisht si nxitoshin tifozët e Tiranës për zënë pjesën tjetër. Dhe fillonte ajo grindë ndërmjet këtyre, nuk ka pas zënje kur historikisht, dhe gjithmonë është admiruar këtë derë, por në vetvete mbartë shumë emocion. Unë e shikoj pak, sigurisht me shpirë dua që Partizani ta fitoj, sepse unë jam lojtar që kam dalë nga rallët e Partizanit, nga Akademia Partizani, kam qenë fëmijë e Partizanit, kam kaluar një jetë të tërë të Partizanit, dhe pasaj jam rikthyer në Durrës, dhe sigurisht që një pjesë e jetës time ka të bëjë me Partizanin dhe gjithmonë do të dëshiroj që Partizani ta fitojë këtë derbi. E para njëherë të fitoj futbolli dhe tifozëria. Kjo është kryesorja pa incidente dhe pa problematika të karakterit regradus, absolutisht jo nuk dhe da dëshirosha këta. Do dëshirosha një derbë festiv, një derbë që të knaqemi dhe mbi të gjitha do të dua që lojtarët të dhurojnë spektakël në fush, po nuk e di pse jam i rezervuar për Partizanin, të thash, duke larguar dëshirën time të madhe, duke larguar dëshirën për të fituar Partizani, e shikoj shumë vështirë që Partizani ta mposhti Tiranën. Pse? Në ecurinë e këtyre javëve, kemi një Partizan që ka marrë këto pikë, 13 pika marrë, në fesë javë të para. Dhe i ka merituar plotësisht. Unë e njofë shumë mirë grindën e Suleman Starovës, e njofë dhe zhuarësin e Sulës për të vendosur ekipin në fushë. Të humbësh 5 derbe rresht, 4, është një peshë, është një thesë shumë i madhë që Tirana nuk mund të mbajtë dot në shpimë. Edhe vetë ata analizojnë, sepse miqë jemi dhe shokë jemi, edhe Qimi ka kohë që po punon për këtë ndeshje. Por, derbi pa nai ndërhyrët e ty Drilon, nuk ka të bëjë, sepse ti e për kampion dhe unë jam të dalë nga kampionati. Absolutisht jo. Fare, do tjetë, e shikoj favorit, nuk e di, ndoshta nga mënyra e ekzekutimit lojës. Ndoshta Partizani, jo, Partizani ka bërë fitore, por nuk më ka dhuruar cilësi. E ka marrë me shumë mundim ato fitore. Do më thënë fitore 2-1, 1-0. Fitore pas kërkim. Tirana bëri një zbeje me Bylisin, bëri një fitore shumë të zbet nga mënyra ekzekutimit të lojës me Durrësin, me Teutën. Nuk shikoj, do më thënë që, ndoshta, shiko, edhe vetë faza fillimi kampionatit i ka në vetë, i mbartë këto mënyra lojëre, sepse akoma jemi në fillim, akoma nuk janë konsoliduar totalisht. Mas javës 7-8 mund të themi që ekipet fillojnë në ekzekutimin e skemave që kanë punuar, duen pak javë për të riafësuar dhe për të harmonizuar të gjithë ansamblin e futbolistëve. Por, sigurisht, unë me zi po e presta shikoj këtë ndeshje, me do të uroj Partizanin të fitoj, po sigurisht që bitjeta duhet i them të dy, nëse do nga të gjojnë, futbolistat
të dhurojnë mbi të gjitha një spektakël të bukur siç u bëte historikisht ky derb, kupton? Të dhurojnë aksione të ndërsjellta, të dhurojnë një fair play të mrekullueshëm me njëri tjetrin, njëkohësisht dhe marrëdhënie me tifozërinë. Do ta mbyllshëm me dy llave të fitoj më i miri. Fitoj më i miri, por gjithsesi nuk është gati Partizani thot turi për të përballur. Në këmbë vështrimin tim, sigurisht. Në këmbë vështrimin tim deri në këto 5 javë. Pastaj suria më mrapa është tjetër gjë. Kjo vlen ky 2 javësh vërtet ne do ta prekim pak kombëtarin sepse edhe jemi të emocionuar siç është derbi, jemi të emocionuar edhe për kombëtarin. Kemë edhe një ndeshje shumë të madhe. Patjetër, është një ndeshje që ka të bëjë me surinë në përgjithësi të futbollit shqiptar, kupton? Në shumë barbajtje, në shumë në shumë gjëra ka. Po le të mbetemi edhe pak te derbi, por Niko çfarë? Turi nuk e favorizon Partizanin, të do ta ketë. Jo, mos. Faktikisht. Jo, mos nuk e thash në fakt. Unë shikoj jam pak skeptik thash, për vetë mënyrën se si Partizani ka është një lloj problematike. Dëshira ime është fitoj Partizani, por në vetvete unë me mënyrën e ekzekutimit të lojës që ka bërë Partizani, jo se ka bërë Tirana në një diçka më të madhe. Unë t'i shpjegova dhe 2-3 ndeshje të Tiranës që ajo ka bërë një skifjat në vetë mënyrën e ekzekutimit të lojës. Atëherë që po them, nuk e di, jam pak skeptik dhe nuk e shikoj 100% fitues Partizanin. Ky është këndvështrimi. Ke derbet do luhet në tribuna, ke tifët. Ke derbet janë shumë përcaktues do luajnë trenerët. Ndeshja pastaj gjatë edhe trupa gjyqtare do përcaktohet, janë disa futbollistë në fushkë të dyës skuadrës, do përcaktohet. Kto kanë sukën. Kanë tabun. Sa ata kanë bakën. Ato kanë vis bakën ka dhe Koranin. Po. Hym ke mbrojtje se ka ekuilibre këto dy derbe. Hym ke dy qendrat siç e ka Partizani ka dhe Tirana. Pra do ketë zgjidhje me sulmuesit. Ke mes fushorët shof pak. Partizani ka një favor, më duket pak më zëreka që është ke mes fushorë që krijon dhe zgjidhje. Ai është kërkuar në një skuadër shumë e mirë. I afrohet goxha, pra shof ekuilibre që më favorizon pak e Partizani që mund të zgjidhë. Situatë mund dali që është Mazreka që për mendimin tim këtë Tirana nuk e shoh. Pra shoh dy sulmuesit që do jenë shumë determinant këtë golit mund krijojnë zgjidhje. Është edhe serbi i Partizanit. Po flas ke plaku me sukun që janë të dy që do përcaktojnë ndeshjen. Nga Tirana është bake me Koranin, do jenë mbrojtës ke pozicione së ndarë që do bëjnë zgjidhje, siç i ka Partizani me Bicin. Kënej është Muça. Është Muça, pra Gentian Muça që këto janë problematik kur dalin pasaj në për goditje standarde. Kështu do të luhet ky takim me këto do të përcaktojnë këtë lloj derbi. Drilon, jemi edhe në Prag, pas pak ditësh do të presim në Elbasan Arena ekipin e Serbisë. Kombëtarja shqiptare e futbollit, më saktë tekniku Gjani Debjazi, ka përgatitur edhe ai skemat e tij për të grumbulluar në ditën e kombëtarja, por ende nuk është bërë lista kryesore. Çfarë flitet pra Federatës Shqiptare të Futbollit në lidhje me listën, le të themi. Ka akoma kohë më për të vendosur për lojtarët që do të thirrën në kombëtare. E rëndësishme është që lojtarët që janë në këto ndeshjet e fundit kanë qenë stabël, kanë minuta në këmbë. Duke filluar domun nga mbrojtja, Cana ka zhvilluar lojra me Nantën në Francë, pavarësisht humbjes Nantës 1-4 me Parisin, Cana ishte titular së bashku me Lenjanin. Ndërkohë Lilaj ka zhvilluar një ndeshje të mirë në Greqi, ka shënuar gol, por ka pasur një incident me tifozët grek, madje edhe media në farmën do të thoj abuzojnë që e quajnë një gest as pak sportiv, një shenjë që bën shqiponjë domethënë. Por një gjë e tillë është bërë nga një mesfushor shqiptar i Zvicrës me Olympiakosin. Do të them që i rendojnë lojtarit këto gjëra, ndikojnë negativisht me Serbinë. Në praktikë sidis do të thyej edhe pjesa pak po nacionalizmi historik është dom ndeshja që ndodhi në Beograd, ka shumë element që ndikojnë. Të mbetemi tek lojtarët. Ndërkohë mes fusha Abrashi ka zhvilluar një ndeshje të mirë, ka shënuar edhe gol në Gjermani në Bundesligën e dytë. Ndërkohë janë lojtarët pra që kanë minuta në këmbë, po kanë zhvilluar ndeshje të mira dhe kjo është një plus për teknikun Debjazi që të ketë mundësi të zgjedhë për këtë ndeshje. Por unë mendoj që të gjithë lojtarët që do hyjnë në fushë do japin dy fish maksimumi për këtë sfidë dhe do kërkojnë patjetër që të marrin një rezultat pozitiv. Ku fitoria është ëndra e të gjithëve, domethënë edhe do na japi një në një farë mënyrë një shtys të madhe për të kualifikuar në Francë, në rast edhe një rezultat negativ të danezëve në Portugali.
Turo, si e pret të ndeshje dhe çfarë pret nga kjo ndeshje, le të themi? Është një ndeshje të decisive për ekipin tonë kombëtar, ndërkohë që Serbia nuk vuan presionin e rezultatit. Të jemi sinqert, nga kjo ndeshje un pres kualifikimin e Shqipërisë në eliminatorët e kampionatit. Do të varet shumë se po do të pres edhe nga ndeshja tani Portugali-Danimark. Jo, bëj si të duash llogarit. Një fitore ty të çon me një kë me tre çerek në Francë. Ke siguruar play-offin? Play-offi është siguruar aktualisht. Prap është siguruar. Është siguruar me aq pikësa ke, po nëse ti mbush play-offin më të mirë. Pse mos kesh play-offin më të mirë që të bjerë një flasim të thjeshtë sa më komod? Po. Unë do të thosha që nga presidenti Duga, edhe deri te lojtari i fundit e kuptojnë rëndësinë e kësaj ndeshje. Kjo është një ardhme e para Shqipëria hyn në historinë e futbollit për kaq vite sa kemi jetën ne. S'ka marrë pjesë ndonjëherë në këto edicione kaq të rëndësishme europiane ose botërore. Kjo të hap perspektiva si në buxhetin e federatës, si në investimet që do bëj federata për futbollin në të ardhmen, kjo të çon në këndshëm. Dhe për mua, nëse ky ekip me këtë presidencë, me këtë trajner, do të jenë të skalitur në të gjithë zemrat e shqiptarëve, sepse do të jetë një dhuratë shumë e bukur. Por duhet të ruhemi jashtëzakonisht, jemi në një mbikëqyrje jashtëzakonisht të rrept nga me lupë po na shef favorit. Prandaj edhe nëpërmjet televizionit tuaj dhe të gjithë ne shqiptarët duhet ta bëjmë. Edhe ai që është i ulur në këtë stol, që do të jetë në civilizim, le të them. Edhe ai që do të jetë në Elbasan Arena, që do të jetë. Ti thot kolegut, ore gërthit sa të duash, po vetëm të mos vepro. Mos vepro sepse jemi në një mbikëqyrje shumë të rrët. Dhe kjo do të jetë gjë e kryesore që do sjellë fitoren tek ne. Se mund të fitosh dhe mund të ndodhë një incident dhe të ikën e gjithë. Dhe pastaj mund të hyjmë në një problematik aq të ndërthurur që për vetë emrin ne e dim çfarë ndodhi në Beograd, çfarë psoi Shqipëria në Beograd dhe përgjigjen e morën mas 6 muajsh. Mas 6 muajsh e kusur. E kupton, e kusur. Dhe jo të ndodhi incident. Prandaj gjë e kryesore është, do të gjithë ne, edhe nëpërmjet të valëve të edhe ato pjesë e shikuesve që e shikojnë këtë televizion. Shumë në të gjithë Shqipërinë. Të jenë të kujdesshëm, ose ti thonë shokut që kanë atje, nuk është se po bëjmë politikën e federatës, po bëjmë politikën e vetes sonë si shqiptar për të shkuar në Europian. Pjesën e futbollit, jemi gati për të shkuar. Pjesën e futbollit nga pjesën e futbollit e bën shumë mirë Debjaci. Pjesën tjetër na takon pjesën, pjesa që na takon neve, të rinë të flasim gjëra taktike, teknike, jo po doloj kështu, është shumë vështirë që të paraqyjojmë Debjacin. Sepse është ai bashkë me drejtuesit e tjerë që e ka sjellë te Shqipëri deri në këtë prag që ne jemi para një vlere shumë të çmuar për gjithë kombin ton. Prandaj unë do të dëshirosha domun me shumë shpirt marrë një tre pikshi, pastaj ndeshja me Armaninë bëhet një ndeshje luksi. Bëhet një ndeshje luksi në sensin që je i zhveshur emocionalisht, sigurisht ka një lloj varësie nga ndeshja e portugezëve me danez, ka një diçka. Por na duhet dy fitore. Ka një ngjese patjetër, jo dy fitore dhe me një pazim. Nëse fiton Danimarka na duhet edhe me një pazim. Po nëse Portugalia do të bëjë një pabër, domethënë, edhe do të fitojë Danimarka atje do vështirësohet për të vështirë sot. Rrezikojnë edhe vetë. Po pse duhet rrezikoj deri në ndeshjen e fundit danez ky portugezi? Ka ndeshje fundi ka me Serbinë. Pse duhet të mos gabojnë Serbia? Po nuk e di, çdo trajner do një qartë, nuk po them, është mundësia thash. Çdo trajner do fillimisht sepse ke të bësh me një kulturë tjetër europiane. Sigurisht. Jo se nuk ka ndodhur, jo se futbolli është futboll, edhe kur bëhet fjalë për nacionale, bëhet fjalë për ndjenja, nuk bëhet fjalë pasaj për gjithë këto gjëra të tjera që janë anekse që ne dëgjojmë, që as nuk duhet të analizojmë. Por frika ekziston. Frika ekziston sepse derisa futbolli ka të rezultatet, pranaj është në vëmendjen tonë, edhe ndeshja jonë këtu, po dhe ndeshja te Portugalia. Unë do të jem shumë i lumtur, do të jem shumë i lumtur dhe do të jem shumë i gëzuar që Shqipëria të shkojë në këtë sepse i është bërë gjithë mundësia e mundshme, gjithë menaxhimi i mundshëm për të ardhur deri në këtë pikë. Dhe vërtet, domethënë, ndjehemi krenar
nuk është se u bën një tabu e madhe. Prapë ne jemi krenar për sa kemi arritur. Sepse është bërë shumë në këto 5 vjet në përgjithësi edhe për futbollin dhe pandaj vjen kjo cilësi. Më thuaj një stadium që nuk ka tapetin e blerë që ka investuar Federata, duke filluar që nga Gjiro Kastra e deri në Shkodër. Gjë që është një element shumë i mirë. Ka shumë për të bërë. Po. Ka shumë për të bërë, por nëse ne shkojmë në European, do bëhen edhe nga tre fusha të tjera, si. Sepse janë investime që ti i merr nëpërmjet FIFA-s dhe UEFA-s për futbollin në vendin tonë. Prandaj të gjithë të shpresojmë, jo të shpresojmë, por unë nuk e di pse jam i bindur në kualifikimin e Shqipërisë në Francë, edhe do të jem shumë i lumtur, do ta ndjek atë ndeshje, nuk diskutohet. Por e vetmja gjë që do të jemi tensionuar deri në fund ndeshjes, sepse edhe nëse do të jetë në fitoren tonë, do të ruajmë. O do të ruajmë edhe do të ruajmë edhe nga një keqdashës që mund ta bëj me e qartë, sepse në një mori kur janë 12.000 njerëz, jemi në kushte. Po ne duhet jemi të vëmendshëm të gjithë, jemi në kushte. Jemi në vëmendshëm të gjithë për flas për ata të gjithë që do jenë në stadium. Duhet jemi të vëmendshëm, sidomos po të jemi në fitore për ta menaxhuar deri në fund atë fitore. Mos të bie prej provokimit, le të themi. Kjo po. Tu duhet jemi shumë e vetmja frikë që kam, ëh. Nuk kam pjesën tjetër e thash fillimisht. Atë ja lejmë, nuk gjykojmë Debjasin. Dita bëj shumë mirë ajo punë. Pjesa që na takon ne dhe jemi këtu jo për ta analizuar. Ne jemi këtu për të shprehur dëshirën për fituar ekipin kombëtar, por njëkohësisht analizojmë bazën. Nëpërmjet nesh edhe të gjithë ata të jemi shumë të kujdesshëm për ta menaxhuar ne nga jashtë për mos të ndodhur asnjë incident në këtë ndeshje. Është jashtëzakonisht. Jemi në një mbikëqyrje shumë të rrept, përveç se në ecurin ore, ne si kom nuk kemi ato ndjenja që kanë ata. Të flasim, themi sinqert. Jemi më të shqiptari kur ta hapa të derën dhe të fut brenda të konsiderohet mik. Dhe mikun kur shqiptari nuk e ka prerë në erë historikisht në pesë. Po e bëj moral duke të... Jo, nuk po e bëj për moral. Po janë disa vetit tonat që ne duhet ndjehemi krenar. Dhe ne për këtë jemi krenar. Kemi disa. Pavarësisht të tjerë na e kanë bërë kështu. Pa ne duhet të tregojmë kulturën tonë. Ora dhimbja është e jona sa e shkaktuan, ne nuk duhet të hyjmë historisë. Por ndeshja e futbollit nuk ka të bëjë me historinë. Duhet të jetë thjesht nga ndjenja sportive. Kjo është ajo që ti për ta kërkosh këtë, por jo, gjithmonë duhet të kërkuar nga ndjenja sportive, jo nga ndjenja nacionalizmi. Nëse do ta ndjejmë nga ndjenja, atëherë do gabojmë. Unë dështoja që ne jemi të gjithë... Kërkoj të kërkojnë dhjes, Drilon, sepse jemi në minutat e fundit të emisionit dhe... Diçka të vogël. Po, më bashdo. Atëherë, do thoja që të gjithë jemi konshient, e dim çfarë ka ndodhur në Beograd, e dim çfarë morëm, ka si të regojë që është një institucion... Po, dhe duhet kemi kujdes. Kujdes si të regojët edhe tek biletat që është shkuajtur që i përzgjedhuri e ti për të qenë në stadium. Pra edhe ky është një element i rëndësishëm, por mos flasim pasaj për masat që ka marrë Federata Shqiptare e Futbollit, policia e shtetit janë angazhuar pra shumë faktor për të patur një ndeshje, një mbarvajtje të sakt dhe mos ndodhin këto incidente që ne po flasim. Por unë nuk mendoj që mund të ndodhi diçka e tillë, ne të gjithë jemi... Të kujdeshëm duhet jemi, sepse të gjithë jemi gjithmonë. Po duhet jetë ai tjetri. Le të shpresojmë se gjithçka do të shkojë shumë mirë për sa i përket mbarvajtjes së atij takimit, por Niko Aturi preku pak edhe kishte më tepër frikën shkallëve ose le të themi tribunave të Elbasan Arenës. Po tapeti i gjelbërt, si të duket ty? Po, e ka fjalën në përballje mes dy skuadrave, 11 me 11. Po e fillojnë nga shkallët, pastaj dalë dy, që më të zgjatën. Po. Çka ka të shtik këtu për të shpërcuar presidentin e Federatës Futbollit zotin Duke? Që ti personalizoj. Sepse është bëhet gjykimi më i keq i mundshëm. Çlidhi katështi, ne kemi një neshë shumë të rëndësishme dhe nuk kemi pse dhe s'ka arsye përveç në rast ose mund të jetë një pjesë që mund të ketë mlefet vet atje ku i ka me si i ka, që të dorosh edhe ti personalizosh. Sepse edhe ky lloj personalizimi dhe ato që do vinë dhe ka bërë shumë mirë, sepse është detyruar nga kushtet për ti personalizuar presidentin. Po ato që do vinë do ta bëjnë tifozikun ndaj të pasur, aq të mirë. Ndoshta mund të ikën një tretë sipas zonit, edhe ato që do të vinë, që gjykohet ka disa skeptikë, po s'na erdhën këto, po s'na erdhën ato stëna dhe jo. Ato që do vinë, personazhime të bëni tipos dik shumë ndarë shumë pasër dhe do t'ja shohin harin asaj neshe. E dyta, se kjo ka edhe në aspektin politik. Po do vi Serbia, do vi Serbia me katër makina policive. Ç'është më kët bindje e madhe?
Po vjen se bie një ekip ka kaq pik, e kupton, nuk po vjen. E dramatizojmë edhe pak vetë. Po erdhi Gjermania edhe me veteranët të gjithë. Ça kush e di para këto? Vepër 3-4 makina policie, s'ka nevojë me krijuar, krijon vetë rrisnin. Kush po det? Kryeministri den kom. Lir me ata bel çdo lloj ambienti kom, s'të prek njëri me dorë në Shqipëri. Dhe është rasti dhe momenti më i mirë për t'i treguar ty, për t'i treguar ty që ne jemi qytetar, jemi shqiptar që jemi edhe në ngritje si të gjithë popujt e tjerë. Ke aspekti shkallë. Kështu që edhe ato të personalizuara do vinë të bëjnë tifo, ndoshta pak më të mirë se sa një pjesë që mund të ketë ngel jashtë për arsye që dinë, sepse të detyrohen me zorë që mos t'ia bilet. Sepse ne mezi e presim këtë takim. Kurse në aspektin e ditë katrorit fushës që theti, ka mundësi është vetë Shqipëria të marrë 3 pikë që duhet, po të bëj një gjykim figurativ. Figurativ. Ne 3 pikë që na dha arbitrazhi, na veshë kostumin. Kpucët i veshëm Danimarkë. Po. Jemi ke këmisha me Serbinë. Dhe këtu i ke edhe me Serbinë, nuk e kam frykën në fushë. Po vetë sy të gjitha me kopës. Kemi ekuilibër fushën, do të do të dalim me futbollin. Kemi kopës të gjitha. Ki ta veshim këtë me gjithë kollare, se kollarja rrihet turi. Kollarja është i thoshë ti se është Armenia kollarja. Tashti. Tre sumët dy kanë ngel me Serbinë fushë. Po. Pa rrafë me ikim me gjithë kollare dhe mbyllim atje në Armeni. Po, edhe nëse marrim i pik, e mbyllim këtë kopsën e fundit me Serbinë këtu dhe na ngel kollarja në Armeni, po jam i bindur që ne do ta kollar në Elbasan. Do ta mbyllim në Elbasan me të gjithë pse edhe në ngjel vetëm në Francë dhe mendojmë atje pse. Turë ju jeni dhe trajneri i portierëve të ekipit U17, ekipit kombëtar, U19. Më fal së bashku me Bellajin dhe Demollarin. Po. Një treshe me emrat shumë të njohur për futbollin shqiptar dhe jo vetëm, por edhe jashtë kufive. Çfarë po ndodh aty tek ata 19 vjeçarët, pritën ka talente? Asnjë gjë veçantë, Bellaj, si Sula dhe unë, se cilin në fushat që ne respektojmë, sigurisht respektohet ta njëri i parë, që është udhëgjë, është vendimarës, u bë një grumbullim selektiv me futbolistat që luajnë në kampionatin superiore të Shqipërisë, si nga ekipi i trive, po ka dhe që luajnë në ligën e parë dhe tjerë. Është bërë një përzgjedhje që e ka bërë Bellaj, sigurisht ai e ka frymën e bashkëpunimit dhe me ne. Është një komunikim i ndërsjellë ndërmjet nesh. Të gjithë luftojmë për qëllim, luftojmë për flamurin tonë. Kemi një grumbullim tjetër, jemi në pritje të një ndeshje miqësore që do të bëhet tash në muajin tetor dhe fillojmë edicionin e grupit në Tbilisi në Gjorgji nga data 10 deri me datë 18. Ku do dalin dy ekipet kryesore, do të jetë një kënaqësi nëse Shqipëria do renditet në dy ekipet e para në grup për të vazhduar esurinë më tej në eliminatorët të kampionatit evropian në këtë edicion të U19-ve. Po punohet me seriozitet. Të tre, do të duke filluar që nga trajneri, po dhe stafi mbështetës, të gjithë jemi optimist për të bërë diçka. Element ka. Është vështirë nganjëherë edhe për sa ftohesh. Ka element. Për të qenë të sinqertë, domthonë në kampionatin shqiptar, domthonë është një pjesë që ndoshta e kanë me merit për të ardhur në ekip. Po është një pjesë tjetër e padukshme, por që luajnë në kampionate të tjera, gjë që do thirrën dha ata për të ato i ka do seleksionojnë. Trajneri i parë është ai që është vendos. Un jam i gëzuar që punoj me Bellajin. Kemi edhe tre portiera që janë në listë për të ardhur, domthonë janë tre portiera cilësor. Të shikojmë dhe të urojmë, por të kalojmë këtë njërë që diskutojmë pak më parë pjesën e Shqipëri-Serbi, Elbasan Arenës, se pjesa jonë është pjesë që e diskutojmë më mrapa. Për këtë, edhe me qënë se jemi televizionit Durësit, të urojmë dhe të utës në esurin e saj tjetë sa më lartë në kampionat, dhe një mendimi imi e kam thënë në dy televizionet tjera që kam thënë, që unë të utën me këtë tre pikësh e shikoj, nuk jam asmi op, dhe kur e themi diçka, por në surin e vazhdimit të kampionatit, unë të utën e rëndis të fortat për të kapur një pjesë në Kupat Evropës. Në Kupat Evropës. Zotërin, jemi në fund të minutajit të këti emisioni. Unë falenderoj që ishit me mua në studio dhe kam kënaqësinë të ju kem her pas herë pavarësisht se di që jeni shumë të impenjuar në fushat që angazhoni. Faleminderit edhe për ftesën që bërët, ishte kënaqësi, qoftë edhe me Nikon, qoftë edhe me Andrilonin. Këtu ka ardhur fundi të nderuar të rishikues të emisionit tonë, miru takofshim tonë në ardhshme.